plota operacionale. Prandaj kam mbështetur vazhdimisht kërkesat që ushtarakëve tuan të mbulohen shtesat e rrezikshmërisë, shtesat për punë pasorare, mëditje për trajnime që zgjasin mbi një muaj dhe programet e tjera mbështetëse cilat do të siguronin që njerëzit më të mirë e më të kualifikuar të vazhdojnë avancimin brenda FSK-s. Armatimi është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe kyç për fuqizimin e shtetit tonë, por ai ka kuptim kur mbrapa armës qëndron ushtaraku i motivuar dhe i mbështetur. Në këtë frymë, angazhimi ynë i çdoditshëm duhet të jetë në drejtim të arritjes së këtij qëllimi, që është thellësisht në interes të shtetit tonë. Ndaj, të nderuar deputet, hapin e parë mund ta bëni qysh sot. Praktika e kuvendit ju lejon nëpërmjet procedurës së shmangjes të paraqitni amandamente edhe në seancë. Shfrytëzojeni këtë mundësi që t'i propozohet buxhetit të FSK-s t'i shtohet shumë e duhur në mënyrë që ushtarakët tanë të kenë shtesat e rrezikshmërisë. Ato për jashtë orarit të punës, si dhe më ditjet për trajnime mbi një muaj. Ky do të ishte kontribut jashtëzakonshëm në fuqizimin e ushtrisë sonë dhe një lajm i mirë në fund vit për secilin që sot i shërben atdheut. Si alternativë, kjo çështje do duhej të shqyrtohej në momentin e parë të rishikimit të buxhetit. Efikasiteti dhe efektiviteti operacionalitetit të FSK-s, krahas ndjenjes së detyrës dhe përgjegjësisë ndaj kushtetutës dhe atdheut, është i ndërlidhur ngushtë edhe me shkallën e mirëqenies sociale ekonomike të tyre dhe të familjeve të tyre. Prandaj edhe kam propozuar programin shtetëror për mbështetjen e FSK-s në 8 pika tashmë të publikuara, ku përveç shtesave që tashmë i përmenda, përfshihet edhe sigurimi shëndetësor për ushtrinë, çështja e banimit për ushtarakët dhe familjet e tyre, funksionalizimi i spitalit ushtarak, përmirësimi i cilësisë së ushqimit, krijimi i fondit kredituës dhe çështje të tjera, të cilat kur të përmbushen, do të ndikojnë fuqishëm në ndërtimin e FSK-s edhe më profesionale, edhe më të motivuar, edhe më të fortë. Të dashur qytetar, përpjekjet e Serbisë dhe përkrasve të saj në Kremlin për ta minuar stabilitetin e brendshëm si dhe pozicionin ndërkombëtar të Kosovës sa vijnë e shtohen. E po kështu, shtohet përkushtimi dhe mobilizimi ynë për t'i parandaluar ato. 24 shtatori vitit 2023, mëngjesi fatal në Banjsk për shkak të aktit të agresionit të Serbisë, ishte dëshmia më e qartë e kësaj. Atë mëngjes, heroi ynë, Afrim Bunjaku me shok, i treguan Serbisë dhe gjithë dashakeqve se Kosova nuk ka asnjë pëllëmb për të falur dhe se mbrojtja e shtetit tonë është betimi ynë i përjetshëm. Ende, 424 ditë më pas, nuk ka llogaridhënie e as drejtësi nga ana e Serbisë. Serbia vazhdon minimin e përpjekjeve të vendeve të tjera të rajonit për paqe, siguri dhe stabilitet të qëndrueshëm në rajon. Duke i shërbyer agjendës së Rusisë së Putinit me format më perfide të luftës hibride në mbajtjen e tensioneve të vazhdueshme e duke synuar shkatrimin e vendeve fqinje. Republika e Kosovës dhe qytetarët e saj qëndrojnë dhe do të qëndrojnë fuqishëm mbi vlerat e lirisë, paqes, demokracisë, përderisa institucionet tona vendore të sigurisë dhe mbrojtjes janë të përkushtuara maksimalisht që në bashkëpunim të plot me aleatët tonë të sigurisë të mbrojnë integritetin territorial dhe sovranitetin shtetëror, si dhe të sigurojnë zbatimin e kushtetutës dhe ligjeve e të mbrojnë jetën, pronën, lirit dhe të drejtat e të gjithë qytetarëve pa dallim. Dialogu me Serbinë i udhëhequr nga Bashkimi Evropian fatkeqësisht ka qenë komplet i pabalansuar me një trajtim të padrejtë të Kosovës dhe një akomodim të vazhdueshëm ndaj Serbisë. Fakti që në tavolinën e dialogut sot, shteti që kreu agresion ndaj Kosovës, pra Serbia, nuk është nën masa, kurse viktima e këtij agresioni, pra Kosova, është nën masa, është dëshmia më e qartë e këtij kësaj mungese të balancit. Prandaj është e domosdoshme që të ketë reflektim rreth kësaj qasjeje, nga të gjitha ata që vërtet dojnë paqe e stabilitet afatgjatë në rajonin tonë. Por kjo nuk do të thotë se edhe ne nuk duhet të vetë reflektojmë për rrugën e deri tanishme dhe të mendojmë se si mund t'i bëjmë gjërat edhe më mirë. Më duhet të theksoj me keqardhje që propozimet që shpesh kam bërë për përmirësimin e këtij procesi janë ballafaquar me një sër dezinformatash e sulmesh të ulta që nuk i kanë hije askujt në Kosovë. Për të qenë edhe më e qartë,
kur unë kam propozuar që drafti asociacionit të fillohet të diskutohet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mënyrë që kjo çështje mos t'i lihet në dorë as Llajçakut, as të tjerëve që nuk besojnë në pavarësinë e Kosovës, kjo nuk ka nënkuptuar asnjëherë që unë kam kërkuar themelim të asociacionit, por ka nënkuptuar se më shumë i kam besuar vetvetes sonë dhe Amerikës, se sa disa byrokratëve nga shtete jonjose. Kam besuar se një draft statut ku mbrohet kushtetuta, ku mbrohet sovraniteti, ku mbrohen kufit, dhe ku mbrohet funksionaliteti shtetit, shumë më mirë hartohet nga vet ne, që kemi marë mandat të mbrojmë Kosovën, se sa nga disa ekspertë të jashtëm që kur nuk kam besuar në projektin e Kosovës së pavarur sovrane e të lirë. Fatkeqësisht, ky propozimi imi atëherë ishte goditur në mënyrën më të ullët me lloj-lloj shpifjesh se kam shitur interesat e vendit. E ku jemi sot? Jemi pikrisht në momentin ku po kërkohet e njëjta, pra që draftin të hartojmë ne. Por si dihet, vendimet e duhura duhet të merren edhe në momentin e duhur. Njësoj po ndodh edhe këto ditë me lloj-lloj shpifjesh të ulta se kinse presidentja pas ka kërkuar në nënshkrim të njëanshëm të marrëveshjes. Kjo është gënjeshtër. Ajo çfarë kam thënë është shumë qartë. Nën një, që zbatimi i marrëveshjes ka kuptim. Vetëm e vetëm nëse zbatohet nga të dyja palët. Dhe kur njëra tërhiqet sipas të drejtës ndërkombëtare, tjetra nuk ka obligim ligjor që ta zbatojë. Dhe nën dy, si alternativë, si presidente e vendit besoj, se nëse shihet përfundimisht se Serbia nuk do ta zbatojë pjesën e saj të marrëveshjes, gjë që unë jam e bindur që edhe nëse nënshkruan nuk e zbatojnë, siç dëshmohet mbi 40 marrëveshje të tjera që i kanë nënshkruar dhe kur nuk i kanë zbatuar, atëherë besoj që do duhet të diskutoni me aleatët tonë zbatimin e pjesës sonë vetëm e vetëm në shkëmbim të garancive ndërkombëtare të nënshkruara, që përfshin antarësimin në NATO e organizatat të tjera ndërkombëtare, garanci të sigurisë në përmjet marveshjeve bilaterale të sigurisë, si dhe mbështetje për njohje të reja. Thënë shumë troqë. Ajo që kam thënë është se, më shumë se sa nënshkrimi presidentit të Serbisë, ka rëndësi nënshkrimi presidentit të Amerikës. Shpresoj që jam mjaftueshëm e qartë. Të nderuar deputet, qytetar dhe tëftuar, si garantuese e funksionimit demokratik të institucioneve të Republikës së Kosovës, brenda kompetencave të mia kushtetuese dhe ligjore, vazhdimisht kam bërë thirrje dhe jam angazhuar që rritja e kapaciteteve në sistemin e drejtësisë të ndërtohet mbi parimin e profesionalizmit, integritetit dhe pavarësisë. Një thirrje e tillë është veçanërisht jetike në raport me rastet e dhunës në baza gjinore. Është tragjike, e dhimbshme dhe tejë shqetësuese që edhe në vitin që po lëm pas, gra dhe vajza të shumta vazhduan të jenë viktima të dhunës në baza gjinore e në mesin e tyre disa përfunduan me fatalitet. Burrat po i vrasin gratë, e dhuna ka gjetur strehë nën shumë qati të vendit tonë.